Unë e kësha qenë hurën pa 2-3 vjetë, që kjo është i falur i prezidentit Kostonica. Mitrovica nuk o vetën, dhe rejo shko vetën, që pojnë me ly hurën ministri rënë komatë. Gjoma një vend, dikun, botë që ministri në brendë, shumë ka të lyhet një hurën. A i më lërë nuk o ministri. Shko në e pi kafe me 30 policë. Shko i më la, dhe i bo vidër. Që qëni këto skenarë të atyne që i kanë me veti, i ka lezu Amerika, pra ta nuk i beshonë. Unë e kësha qenë urën pa 2-3 vjetë. Ka të vjetë qeverishe që 3 vjetë isha rrura. Ka qenë plani Amerikan për tabela, për shdo tim tjetër në veri. Sot vje funa me thonë, mos me reziko ushtarë. Nuk të qkoj me, unë nuk të qkoj me kur fakultuazhije, ta një gjënë ka e rezikojnë vendin, në ka i rezikojnë aleancat jetike të venit, ta njerës du të me shku në shpi. Për ata, jo më falenderus kolegëve tu, e gjithë tjerve, edhe ta dini që e karta e ti e verevët, pra është vetëm fshehje e deficitit patriotik dhe fshehje e agendës ti dyfisht, se kjo është i falur i prezidentit Kostonica. Si ka mundësi ndërum shqiptarë, ka të qinin diasporë e kujni. Si ka mundësi, vetëm një burgosër është falë. Amerikanë nuk është se nuk dojnë mu qenë ura, ata dojnë ma shumë se gjithë kushë, po nuk po dojnë mu nda dhe rivë. Këj ka pas kënë armë, i bodo incidente, këj do alë dojnë e i do kënej, mu forcu vija në darëse, edhe prapë mu nda dhe rivë i rute. Edhe këto, dikush i dinë, Mitrovica nuk o vetën, dhe rivë shumë vetën, se jënë ata që jënë konë gjithë, edhe kanë me konë me Mitrovica, me rivë të njëtën.